Fëmija lezon, tregimi para gjumit. Angazhimet e të rriturve dhe fëmive janë shtuar shumë në konë tonë. Në të kaluarën antarët e familjes qëndronin ndronin shumë kose bashku. Me qënë nuk ishte media dhe nuk gjendeshin shumë gjëra që i pëshpër që fëmijet, ata argëtoshin me pralla me tregimet gjata. Natyrisht se fëmijet e kishin hisën e tyre në këta. Tregimi para gjumit mund të konsiderohet si një pjesë e trashëgimisë së pasur arabe. Në shumë shtëpi gjendeshin nëna, gjyshe, të cilat ishin të shkatha në rrëfimin e tregimit para gjumit, si treguese profesionale të tregimeve. Për këtë arsye fëmijët prisnin me padurim ardhin e kohës së gjumit. Ata ishin të sigurt se do dë dëgjoni të dëgjonin një tregim të mahnitshëm. Në vijim, do të flasim për rëndësine të regimit për para gjumit. Sot shojmë se shumë nëna, polemizojmë me fëmijet për të shkuar në konu gjumë dhe u merë deri një orë ose më te por që ti bindin ata. Sigurisht se e kemi parë se sa e bezdishme shkjo polemik. Pse të mos e shnërojmë këtë në një orë të këndshme, me të cilën do të kryojt një aferësie vërtet me disë prinderve ose njërit për tyre me fëmijve. Kjo i ke unike çmohet nga disa prinder të cilët e kuptojnë rëndësinë e tregimit para gjumit dhe nuk e neglizhojnë atë. Gjatë ditës nëna i jep shumë urdhra, të cilat mundet të mos përfillen në tërësi. Fëmijët mundet të bëjnë gjëra që e bezdisin nënën dhe ajo mundet t'i ndërshkojë disi. Andaj është një gjë e bukur të mbarojë të dita me një vepër të lumtur, kur të vegjlit ulen rreth nënës dhe ajo ndjen mëshirë për ta dhe përpiqet të dhurojë kënaqësi. Në këtë kontekst, tregimi para gjumit është një mundësi për t'i qetsuar nervat dhe për të disiplinuar shpirtrat. A është një mundësi për të siel unifikimin dhe ndërve në mesin e të gjithë antarve të familjes. Një në në arsimuar nuk lëshon as një rastin pa o të reguar fëmive të regimin para gjumit. Një studiues e përmen se si kjo nën Gjermane e ka marrë shumë seriosisht të regimin para gjumit. Ajo ndalë gjdo punë që është duke bërë për të shkuar me ko të këfëmijët për të regimin para gjumit. Disa kanale televizive kanë programet të veçanta të shto dit për të regimet para gjumit. Me gjitha të kjo nuk është më e mirë se të regimet e nanës, mirë po është më mirë se asgjë. Nëse prindrit, për ndonjë arsye nuk mund të ulen me fëmijët për të regimin para gjumit, atër ata mund të të regjistrojnë veten dhe të alënë fëmive për parë se ata të flenë. Kur një riu të flej, mendja ti reaktive. Elementet të caktuar të asaj që ka ndodhër më herët si në përmend. Për rjedhim është e domozdoshme që fëmia të përjetoj diçka të këndshme dhe të kënajshme për pare gjumit. Letëshojnë përvojnë e një të riu i cili të regon. Falenderoj Zotin për kreativitetin që më ka dhënë dhe për shpirtin e optimizmit i cili kur nuk më ka braktisur, asë edhe në rethanat më të vështira. Ja mirë njësë babajt për këtë shpirt, sepse a i e kishtë natyrë të, të ti optimizmin, ambicjen dhe gëzimin. Përderi sa nëna ishte analfabete, baba ishte i shkolluar. Kështu a i gjdo natë ulej me mua për një qere kore që të më ledzon të tregime. Të Tregimet e ti i pëlqeja shumë. Ato më njallin imaginatën dhe mi hapnin shtigjet për realizimin e aspiratave të mija në të ardhen. Naturish se tër kjo, zhvillojnë në nëndëve dijen time. Mirë për më vonë, e kam kuptuar që babaj kujdesej që në tërgjimet e ti të paracitej triumfi të mirës ndaj të keqes dhe i drejtësis, ndaj pa drejtsis. A i ishte kujdes të më tërgonte për njerëzit e rëndomt, të cilët arritën sukses në përmjet këmgulljes dhe arritën të realizonin një gjëra mjaft interesante. Përveç tregimeve që mi rrëfenta i theksonte gjenialitetin tim. Ai për shembull më thoshte: Kur ishe 3 vjeçar, ti shqiptoje rrjedhshëm dhe qartë fjalët. Ai gjithashtu më kujtonte sjelljen time të mirë ndaj fëmijëve apo vizitorëve dhe shjorjen time në mësimet e shkollës. Më kujtohet se kam qenë një fëmijë shumë kurështar sepse zgjoja interesin dhe dija të vërtetën e çdo gjëje. E pyse babajnë për domethënin e fjalve që nuk i kuptoja. Kure i me përmën të një kafsh ose një gjë që nuk e njihja, kërkoja të ma shpjegonte. Nëse përsëri nuk e kuptoja, kërkoja të krason të atë me ndë një kafsh tjetër. Përtet, nuk më kujtojt që e ka një ruar ndë një nga pytet e mija të shumëta. Të gjemi para gjumit i jebë fëmijës ndjenjën e mëshirës, sigurisë dhe mbështetjesë dhe kjo mbështetet në sistemin e tij imunitar dhe kontrollon funksionin e hormoneve të trupit të tij. Tërkjo ndihmon rritjen e tij normale dhe të shëndetshme.